Aktori I njohur kosovar, mensur, Safqiu, pjesë e formacionit stupcat, ka humbur personin më të dashur, babain e tij. Aktori kosovar, që njihet për rolin e miqësheq, ishte I biri I Ahmet Safqiut, I cili ndërroi jetë me datën 23 shkurt. Ndryshe, aktori nuk e ka dhënë njoftimin për humbjen e teatrit në rrjetet sociale, por kjo gjë u bë e ditur nga një postim I motrës së tij. Me pikëllim të thellë, njoftojmë familjarët, miqtë dhe dashamirët se sot me datën 22 shkurt u nda nga jeta bashkëshorti, babai dhe gjyshi jon I dashur. Barrimi I të ndjerit bëhet me 23 shkurt në orën 12 në varrezat e qytetit të Prishtinës. Për shkak të pandemisë COVID-19 nuk do të ketë të pame. Ngushëllime familjes.